Donaldi publikon këngën e re, prap tek puthja e Borës, i ka stakuar. Pak më parë, Donaldi ka publikuar këngën e tij më të re në bashkëpunim me Elgit Dodën dhe Romeon, të titulluar Picasso. E duket se qartë vazhdojnë dedikimet për Borën, teksa fokusohet tek puthja e sigurisht se na shkon mendja tek puthja e famshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me Borën në Big Brother, e sigurisht që ai e shprehu publikisht se po e pret Borën. Është zbuluar dje se Bora dhe Donaldi janë duke bashkëpunuar për një këngë tjetër, por se sa e vërtet është kjo, mbetet për t'u parë.